pritën 8 muaj për t'i marë pagat me rritje, siç u ishte premtuar. Mirë po ky zotim i Ministrit të Kulturës, Kujtim Gashi, nuk u realizua. Për këtë shkak, Teatri Kombëtar i Kosovës, Ansambli Shota e Filharmonia e Kosovës të mërkurën hynë në grevë. Ju njoftojmë se Këshilli Grevist, i sindikatave dhe përfaqësuesve të performuesve të artit, të institucioneve varëse të MKRS-s, shpall grevë të përgjithshme duke pezulluar ndërprerjen e të gjitha aktiviteteve të planifikuara në kalendarin përkat. Antarët e Këshillit Grevist nuk e ndruan mendjen as pas takimit me ministrin Gashi, të njëjtën ditë që nisi greva. Jo presion nuk pat, kemi muhabet miqësor, arsye për cilën edhe nuk u takuam krejt, përndryshe se tash e tutje, çdo vendim e marrim Këshilli Grevist. E nga Ministria Kulturës kërkojnë kohë derisa ligjit të futen në rend dite e të votohen nga antarët e qeverisë. Unë do kërkoja mirëkuptimin e komunitetit artistik dhe kulturor në vendin tonë, që ti kthehen punës, të përmbushin detyrimet e tyre në përputhje me programin e punës që kanë. Këshilli Grevist paralajmëron që kjo grevë nuk do të ndalet derisa rregulloria të nënshkruhet nga kryeministri Haradinaj.